Horoskopi ditor për sot, 20 janar 2026. Dashi, përgatituni për një ditë të mbushur me energji dinamike. Fal Marsit që ndikon në zonat tuaja krijuese. Mund të lindë një mundësi për të shfaqur talentin, duke ju shtyrë në balë të një projekti të rëndësishëm. Përqafoni spontanitetin në mjediset shoqërore, por kini kujdes nga vendimet impulsive. Marrëdhëniet mund të përjetojnë një fazë pasionante. Megjithatë nevoja për durim do të sigurojë harmoninë. Komunikimi luan një rol jetësor sot. Sqaroni qëllimet për të shmangur keqkuptimet. Balancimi i vendosmërisë me empatin do të forcojë lidhjet, veçanërisht në mjediset profesionale. Çështjet financiare kërkojnë shqyrtim të kujdesshëm, shmangni investimet e nxituara ose shpenzimet e konsiderueshme. Në vend të kësaj, përdorni energjinë e gjallë të ditës për planifikimin dhe strategjimin e përpjekjeve të ardhshme. Fizikisht, angazhohuni në aktivitete që kanalizojnë energjinë e tepërt në mënyrë konstruktive. Ndërsa dita zhvillohet, mos harroni se fleksibiliteti dhe ndjenja e aventurës do t'ju shërbejnë mirë. Mbani intuitën të mprehtë, pasi njohuritë e papritura mund të çojnë në përparime. Demi, ndikimet qiellore të sotme inkurajojnë vetanalizën dhe planifikimin e kujdesshëm. Qartësia emocionale është rritur, duke e bërë atë një kohë të përsosur për të vlerësuar qëllimet personale dhe strategjitë financiare. Venusi, planeti juaj sundues, rreshtohet pozitivisht, duke nxitur harmoninë në marrëdhënie dhe duke inkurajuar kujdesin ndaj vetes. Merrni momente për meditim ose reflektim të qetë për të shfrytëzuar qetësinë dhe forcën e brendshme. Surprizat në vendin e punës mund të nxisin një rivlerësim të prioriteteve, qëndroni të palëkundur në angazhimet tuaja, por mirëpritni ide inovative. Praktikimi i përshtatshmërisë do të lehtësojë tranzicionet pa probleme. Në aspektin shoqëror, rilidhuni me një të njohur të vjetër. Kjo ringjallje mund të shkaktojë bashkëpunime të dobishme ose kujtime të ngrohta. Kur u drejtoheni të dashurve, zgjidhni durimin dhe mirëkuptimin për të ruajtur paqen dhe për të ushqyer lidhjet. Natyra juaj praktike është aleati juaj sot, veçanërisht kur merreni me shpenzimet ose planifikoni angazhimet. Përfshini kreativitetin në rutina për të rritur produktivitetin dhe kënaqësinë. Besojini instinkteve ndërsa lundroni në përmundësi dhe sfida njësoj. Binjakët, sot sjell një vorbull idesh dhe dialogësh emocionues të ndikuar nga prania dinamike e Merkurit. Intelekti juaj impresh shkëlqen, duke e bërë atë një ditë ideale për negociata ose për të ofruar zgjidhje inovative. Në aspektin shoqëror, do ta gjeni veten duke u angazhuar me grupe të reja dhe të larmishme, duke pasuruar perspektivën tuaj dhe duke ndezur frymëzim. Megjithatë, mes këtij shkëmbimi të gjallë, sigurohuni që të komunikoni qartë për të parandaluar keqkuptimet. Kini kujdes të mos e teproni me idetë tuaja, pasi energjia juaj mund të paksohet nëse nuk përdoret me mençuri. Në marrëdhëniet personale, shprehni ndjenjat hapur por me takt, duke kultivuar një mirëkuptim më të thellë të ndërsjellë. Financiarisht, planifikimi i kujdesshëm ja kalon kënaqësive të momentit. Balanconi nevojën tuaj për kënaqësi të menjëhershme me qëllime afatgjata. Përfitoni nga kjo gjallëri mendore duke u nisur në një projekt të ri mësimor ose hobi që stimulon kuriozitetin. Mos harroni, ndërsa mendja juaj vlon me mundësi, ushtrimet e mbështetjes do të ndihmojnë në ruajtjen e fokusit dhe arritjen e rezultateve të prekshme. Gaforria, natyra juaj empatike është në lulëzim të plot sot, duke ju bërë një farë mbështetje për ata përreth jush. Hëna thekson intuitën tuaj, duke ju udhëhequr në mënyrë efektive përmes peizazheve emocionale. Kjo është një ditë ideale për të përqendruar në çështje shtëpiake, ndoshta duke filluar një projekt shtëpiak ose duke organizuar hapësira për të rritur rehatin. Aspektet planetare harmonike sugjerojnë zhvillime pozitive në marrëdhëniet familjare. Jini të hapur për dialog dhe nxisni një mjedis edukues. Në aspektin e karrierës, ndryshimet dhe rregullimet delikate mund të hapin rrugën për rritje të stabilitetit dhe kënaqësisë. Prandaj qëndroni të vëmendshëm ndaj detajeve. Ekuilibri është thelbësor, ndërsa mbështesni të tjerët, sigurohuni që të ruani kufit personal për të parandaluar ndjenjen e mbingarkesës. Çështjet financiare do të përfitojnë nga një administrim konservator. Tani nuk është koha për investime të rrezikshme. Angazhohuni në aktivitete që qetësojnë dhe rigjallërojnë shpirtin tuaj, të tilla si shëtitjet në natyrë ose ndjekjet krijuese. Mos harroni, ruajtja e ekuilibrit tuaj emocional do t'ju mundësojë të ndani dashurinë dhe ngrohtësinë tuaj bujarisht. Luani, energjia kozmike e sotme ndez karizmën tuaj natyrore dhe potencialin udhëheqës. Dielli ndriçon ambicjet tuaja,
duke ju inkurajuar të dilni në qendër të vëmendjes me besim, qoftë në mjedise profesionale apo në tubime shoqërore. Prania juaj është si komanduese ashtu edhe frymëzuese. Si përmarrjet e biznesit ose projektet krijuese marrin një shtys ndërsa të tjerët tërhiqen nga entuziazmi dhe vizioni juaj. Megjithatë, ndërsa ndiqni qëllimet, mos harroni të merrni në konsiderat perspektivat e ekipit për të kultivuar sukses të qëndrueshëm. Emocionalisht, pranoni lavdërimet dhe mbështetje me mirësjellje, duke balancuar dëshirat tuaja me bashkëpunimin. Zhvillimet e papritura në marrëdhëniet personale mund të kërkojnë fleksibilitet. Adresimi i shqetësimeve hapur siguron qartësi dhe harmoni. Financiarisht, është një ditë e mirë për të shërtuar asetet dhe për të planifikuar investimet e ardhshme, por rezistoni ndaj dëshirës për shpenzime të panevojshme. Ripërtërini vete me aktivitete që sfidojnë trupin dhe mendjen tuaj, duke përforcuar vitalitetin dhe entuziazmin për jetën. Ndërsa dita zhvillohet, kanalizoni pasionin tuaj në përpjekje konstruktive dhe suksesi do të pasojë. Virgjëresha. Yjet e sotëm favorizojnë vëmendjen dhe analizën e thellë, duke e bërë atë një ditë shembullore për trajtimin e detyrave të detajuara. Merkuri, planeti juaj sundues, mpre aftësitë tuaja analitike, duke ndihmuar në zgjidhjen e problemeve dhe në rafinimin e planeve. Përgjegjësitë profesionale kërkojnë fokus, dhe qasja juaj e plot fiton respekt dhe përparim të mundshëm. Balanconi zellin me fleksibilitetin për të mirëpritur mundësi të papritura. Ndërveprimet personale mund të kërkojnë durim, ndërsa pikpamjet tuaja vlerësohen, dëgjimi aktiv nxit lidhje më të thella. Përqafoni energjinë ushqyese të drejtuar pjesërisht drejt praktikave të kujdesit për veten, siç janë vëmendja ose ushtrimet e buta. Financiarisht, maturia udhëheq hapat tuaj, buxhetimi përpikt tani siguron stabilitet në të ardhmen. Zgjidhja krijuese e problemeve jep përfitime si menjëherë ashtu edhe në planin afatgjat, veçanërisht në projektet personale. Në aspektin shoqëror, këshilla juaj mund të kërkohet, por afrohuni diskutimeve me përullësi. Ndërsa mbrëmja vjen, relaksohuni me rutina të këndshme që mbështesin energjitë tuaja, duke rritur mirëqenien dhe harmoninë e përgjithshme. Peshorja. Ekuilibri dhe harmonia janë yjet tuaj udhërfyes sot, ndërsa Venusi thekson bukurinë dhe qetësinë. Qoftë duke lundruar në marrëdhënie personale apo në marrëdhënie profesionale, aftësitë tuaja diplomatike ndihmojnë në ruajtjen e paqes dhe promovimin e bashkëpunimit. Përpjekjet krijuese fitojnë vlerësim. Lëreni që talenti juaj artistik të shkëlqejë. Angazhimet shoqërore do të jenë të kënaqshme, por mos harroni të ndani kohë për vetanalizë dhe kujdes për veten. Në partneritete, hapja dhe kompromisi ushqejnë lidhjet, prandaj komunikoni ndjenjat me mirësi dhe takt. Planifikimi financiar përfiton nga rishikime të hollësishme. Merrni në konsiderat konsultimin me një këshilltar nëse merrni vendime të rëndësishme. Rehatia në shtëpi dhe estetika mund të tërheqin vëmendjen tuaj. Përmirësimet e vogla në shtëpi mund të ngrenë moralin dhe të rrisin produktivitetin. Shmangni zgjedhjet e nxituara. Në vend të kësaj, mendoni për rrugën më harmonike përpara. Ndërsa pasditja zhvillohet, angazhohuni në aktivitete të kohës së lirë që ju rigjallërojnë, të tilla si arti, muzika ose shëtitjet e këndshme. Mbyllja e ditës me praktika mirënjohjeje ose meditim do të përforcojë mirëqenien tuaj emocionale dhe mendore. Akrepi. Intensiteti i fokusit tuaj sot mund të sjellë arritje të rëndësishme, veçanërisht në sferën e intuitës dhe transformimit. Ndikimi i Plutonit nxjerr në pah potencialin për njohuri të thella personale, duke ju mundësuar të përballeni me çështje komplekse me vendosmëri. Në sferën tuaj profesionale shfaqen mundësi për rritje. Përqafoni ndryshime që përputhen me qëllimet dhe aspiratat e brendshme. Marrëdhëniet mund të shpalosen me pasion ose thellësi të shtuar. Ushqeni lidhjet duke ndarë të vërtetën tuaj, por keni kujdes nga tendencat posesive. Kanalizoni energjinë në rrugë konstruktive siç janë ushtrimet ose projektet krijuese për të ruajtur ekuilibrin emocional. Financiarisht, hetoni opsionet e investimit që premtojnë përfitime afatgjata në vend të fitimeve afatshkurtra. Durimi është një virtyt këtu. Natyra juaj introspektive lulëzon në vibracionet aktuale, duke ofruar qartësi dhe kuptim të motivimeve personale. Ndërsa mbrëmja afrohet, gjeni ngushëllim në aktivitete që rimbushin shpirtin tuaj, duke siguruar që qëndrueshmëria dhe vendosmëria juaj të mbeten të palëkundura për përpjekjet e ardhshme. Shigjetari. Shpirti juaj aventuresk është i mbështetur mirë sot, ndërsa Jupiteri zgjeron horizontet tuaja. Kërkoni përvoja ose njohuri të reja që zgjerojnë perspektivën,
qoftë përmes udhëtimeve, studimeve apo angazhimit me pikpamje të ndryshme. Ndjekjet profesionale përfitojnë nga pikpamja juaj optimiste dhe gatishmëria për të përqafuar ndryshimin. Fleksibiliteti në qasje fton progresin dhe inovacionin. Në aspektin shoqëror, ndërveprimet sjellin gëzim dhe një ndjenjë komuniteti. Por mos harroni ta mbështesni entuziazmin me pritje realiste. Në marrëdhënie, ndershmëria dhe hapja nxisin respektin e ndërsjellë. Shprehni dëshirat dhe dëgjoni në mënyrë aktive. Financiarisht, është një ditë e mbarë për vlerësimin e qëllimeve afatgjata. Kërkoni mundësi për rritje që rezonojnë me vlerat thelbësore. Kënaquni me aktivitete fizike ose eksplorim në natyrë për të fuqizuar trupin dhe mendjen tuaj. Lejoni vetes momente reflektimi për të shfrytëzuar mençurinë e fituar gjatë përvojave të ditës. Me një pikpamje pozitive, përpjekjet tuaja marrin mbështetjen kozmike të nevojshme për të filluar manifestimin e shkëlqimit të ardhshëm. Britsjapi. Disiplina dhe praktikaliteti janë aleatët tuaj sot, duke ju udhëhequr drejt arritjes së rezultateve të prekshme. Ndikimi i Saturnit rrit vendosmërinë tuaj dhe përmirëson aftësitë organizative, duke lejuar trajtimin efikas të detyrave dhe përgjegjësive. Mbretësia profesionale shkëlqen, duke e bërë këtë një kohë të përshtatshme për të avancuar objektivat e karrierës ose për të vendosur strategji afatgjata në lëvizje. Marrëdhëniet përfitojnë nga pjekuria dhe besueshmëria juaj. Ofroni mbështetje dhe mençuri për të dashurit tuaj, ndërsa gjithashtu kujdeseni për nevojat personale. Vlerësimet financiare favorizohen. Shërtoni shpenzimet dhe investimet për rregullimet e nevojshme. Balanconi angazhimet e punës me kohën personale, duke kuptuar vlerën e relaksimit dhe reflektimit. Konsideroni angazhimin në hobi që përzien kreativiteti me qëllimin për të lehtësuar stresin dhe për të frymëzuar inovacionin. Në aspektin shoqëror, kultivimi i lidhjeve të vërteta pasuron përvojat e jetës, duke sjellë kënaqësi dhe përmbushje. Ndërsa dita përfundon, reflektoni mbi arritjet me vlerësim dhe përgatituni për sfidat e ardhshme me besim dhe vendosmëri. Ujori. Sot ju nxit të përqafoni perspektivën tuaj unike dhe idetë vizionare. Pasi Urani inkurajon inovacionin dhe të menduarit jo konvencional. Kjo energji është mrekullueshme për të menduar projekte ose për të përballur me sfida me qasje të reja. Bashkëpunimet lulëzojnë në udhëheqjen tuaj, me kusht që të qëndroni të hapur ndaj opinioneve të ndryshme dhe të nxisni një frymë ekipi. Emocionalisht, vibracionet e ditës mbështesin biseda çliruese. Adresoni ndjenjat ose shqetësimet me ndershmëri për të forcuar lidhjet. Ndërveprimet shoqërore mund të surprizojnë me takime të rastësishme që tronditin rutinën, duke ofruar mundësi emocionuese për rritje dhe të mësuar. Marrëdhëniet personale lulëzojnë me autenticitet. Shprehni kufi dhe respektoni individualitetin në partneritete. Financiarisht, merrni në konsiderat zgjidhje të reja për çështjet e vazhdueshme, por shmangni vendimet impulsive financiare. Angazhohuni në aktivitete që stimulojnë kuriozitetin intelektual, siç është një kurs i ri ose një seminar krijues. Ndërsa afrohet mbrëmja, relaksohuni me praktika qetësuese, duke ushqyer një ekuilibër holistik të mendjes, trupit dhe shpirtit për vitalitet të qëndrueshëm. Peshqi. Energjitë qiellore të sotme rrisin pranueshmërinë dhe empatinë, duke u parafruar me intuitën tuaj natyrore. Ndikimi i Neptunit thellon aftësitë imagjinative, duke e bërë këtë një ditë të përsosur për ndjekje krijuese ose eksplorim shpirtëror. Natyra juaj e dhëmshur nxit shërimin dhe ngushëllim në dinamikën personale, duke siguruar një pranim mbështetëse për ata përreth jush. Profesionalisht, përqafoni projekte bashkëpunuese, pasi aftësia juaj për të kuptuar perspektivat e nuancuara ndihmon në rezultate harmonike. Financiarisht, besoni instinkteve, por vërtetoni intuitën me informacion praktik para vendimeve. Shpenzimet dhe kursimet e ekuilibruara do të sigurojnë stabilitet. Në marrëdhënie, sinqeriteti dhe mirëkuptimi forcojnë lidhjet. Qasuni bisedave me empati për të zgjidhur keqkuptimet e kaluara. Kërkoni vetmin ose angazhohuni në praktika meditative për të përqendruar energjitë tuaja, duke rritur qartësinë dhe paqen. Ndërsa dita zhvillohet, gjeni ngushëllim në muzikë, art ose natyrë, duke i lejuar këto ndikime të rimbushin shpirtin tuaj dhe të frymëzojnë rrugën përpara, duke ushqyer ëndrat me qëllim të përqendruar. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë, për ne është një ndihmë e madhe.